Dhe Zotit nga bekojme fjallën e ti dhe zë motra, për e zëmë të faqa 566, Jobit, kapitulli i dytë. Në provën e dytë, Jobi humbë shëndetin e ti. Një ditë ndodhi që binte Perëndis shkuan të paraqiten për para Zotit. Dhe midis tyre shkoi edhe Satanaj, për të paraqitur për para Zotit. Zotit i tha Satanaj, nga vjen? Satanaj ju përgjigj Zotit, nga e cejaka, bidheu duke e përshkruar lart e posht. Zotit i tha Satanaj, a e vure re shëmbëtorin tim? Jo, sepse mbi të dhe, nuk ka asnjë tjetër si ai që të jetë i ndershëm, i drejtë, të ketë frikë nga Perëndia dhe t'i largohet së keqes. Ai që ndron i patundur, në ndërgjithshmërinë e ti, me gjithse, ti më ke nxitur kundër ti për ta shkatëruar pa asnjë shkak. Atëherë, Satanaj ju përgjigj Zotit dhe tha, lëkur për lëkur, gjithçka që zotëron njeriu është gati ta japë për jetën e ti. Por shtrije dorën tënde dhe preki kockat e ti dhe mishin e ti dhe ke për të farë, po nuk të mallkoj aftasi. Zotit i tha Satanaj, ja, a i është në pushtetin tënë, por mos ja merë jetër. Kështu Satanaj u largua nga prania e Zotit dhe e goditi Jobin me një ulqerë të keqe nga majat e këmbëve deri në pjesën e sipërme të kokës. Jobi mori një copë valte për të kruar dhe rrinte ulur në mes të hirit. Atëherë gruaja e tij i tha, qëndron ende në ndershmërinë tënde, malko Perëndin dhe vdis. Por ai i tha asaj, ti flet si një grua pamang. Në rast se pranojmë të mirën nga Perëndia, pse nuk duhet të pranojmë edhe të keqen? Në të gjitha këto, Jobi nuk më katoi me buzët e tij. Kur tre miq të Jobit mësuan tërë këto fatkeqësi që kishin rënë mbi të, erdhën secili nga vendi i vet. Elifazi nga Temani, Bildadi nga Shuahu dhe Sofari nga Namafi. Ata në të vërtet ishin marrë vesh me distyre për t'i bërë ushëdhimet dhe për t'ja letësuar dhimbjen. Ngritën syt nga largë, por nuk e njohën dot. Atëherë filluan të qajnë me zë të largë dhe se cili ngrisi rrobat e ti dhe qiti mbi kryet e ti plur dhe e hedhur në drejtim të qiellit. Pastaj u ulën pranë tij për 7 ditë e 7 netë dhe asnjë nuk i drejtoi qoftë një fjalë të vetme sepse e shikonin se dhimbja e tij ishte shumë e madhe. Falenderojmë vëllezër dhe motra Zotin ton për të histori për vllajin ton Jobin. Në jetën e tij kaloi shumë probleme, shumë gjëra, dhe zë motra të gjithë e dim historinë edhe gjithë shka. Edhe sot ne në këtë ditë kalojmë probleme, do thoni s'kemi kaluar asë njerë si Jobi. Dikush mund jetë së murë, dikush mund të buaj nga gjëra të ndryshme, mund të këtë humbur gjë nga jetë atyre, nga familje atyre, o mos si Jobi asë njerë. Shikojmë zemrën që Jobi kishë, shikojmë vëllezër dhe motra sa shumë e dorëte Perëndin, ky fëmijë i Perëndis. Megjithse kaloi shumë probleme, kur nuk u largua nga dashuria e Perëndis. Kur nuk u harrua, nuk e urreti Perëndin, nuk e vuri me Zotin. Po mos kisha atë zemër të pastër, të cilët që e dorëte Perëndin. Të gjithë u kthyen kundra, të gjithë i thoshin lërë Perëndin. Sepse të ndodhe kjo problem, të ndodhe kjo gjë, asë një herë omës, shikoj fëmin e Perëndis, vëllezër dhe motra, kur nuk u largua nga Zoti. Edhe kështu duhet jetë edhe me jetën tonë. Zemra jonë është e rëndësishme që të adhurojë Perëndin, t'i kushtojmë atit personalisht, sepse kemi nevojë për Zotin, vëllezër dhe motra. E jemi krijuar, një pjesë në zemrën tonë është e krijuar vetëm për Perëndin e gjallë. Sepse ai fryti në jetën tonë, erdhi në jetën tonë, a dha ne jetë që edhe ne ta adhurojmë, edhe ta duam Perëndin e gjallë. Shumë njerëz në këtë botë nuk e duan Zotin, shumë njerëz mund të tallin, mund të thuan
prapti atje te kisha do shkosh. Por jemi të gëzuar në Zotin dhe Zotin, sepse dim ku t'i besuam, dim ku t'ja dham jetën, dim ku t'ja dham vite tona të jetës dhe Zotin dhe Mora. Edhe në angushëdhonë Zotin jonë dhe Zotin dhe Mora. Edhe diçka me për shtypje sa e që vikë në Shqipëri, edhe sot më gjimë gjesë, dy gjëzalar dhe mi kam njerë në kratë majtë, njerë në kratë djahë, edhe ku i takoja para se të vija në kishë, ku do shkonim në kishë, të dhamin. Prapa atje dhe po i thoshin vajzës vogël, prapa atje e kisha. Por lartë Zotit sepse ne tek Zoti e gjejmë kushtimin tonë. Tek Zoti e gjejmë atë sepse vjen Zoti dhe pastron zemrat tona dhe zemrat. Vjen Zoti dhe edhe ngushëllon zemrat tona. Sepse në jetë njeriu kalon shumë probleme, shumë vështirësi, mund të kalojnë sëmundje, mund të kalojnë gjëra të vështira në jetë, por mos kur vete pra Perëndis, vjen Zoti dhe të ngushëllon, vjen Zoti dhe të jep forcë, të jep dashuri, kur vjen prezenca e Perëndis dhe motra, sepse njerëzit e botës nuk e din, nuk e njohin prezencën e Zotit, nuk e njohin çfarë është fryma e shenjtë që vjen dhe të ngushëllon edhe të mbush, kur vjen fryma e shenjtë dhe motra, ja rron gjithçka. Ja rron sëmundjen, ja rron kur je ti e zemrë, ose kur ti ke mbajtur mëri, vjen Zoti dhe të pastron, edhe të lehtëson zemrën. Edhe prandaj duhet ta duam Zotin me gjithë zemrën dhe zemrën tonë. Nuk duhet të shikojmë gjërat, problemet që vijnë mbi jetën tonë, mbi familjen tonë, mbi njerëzit të afërm mbi tan, por duhet zemra jonë të jetë e vendosur te Perëndia. Edhe të falenderoj Perëndin e gjallë sepse shikojmë vllain tonë Jobin tonë nuk e vuri asnjëherë në Zot. Ka dhënë shumë probleme, shumë gjëra në jetën e tij, edhe shokët e tij, edhe nusja e tij. Ai i la të gjitha, sepse u vunë në një sprovë, kështu që do të provohen një këtu në tokë. Asë një eri nuk do të shkojë për para Perëndis pa u provohen. Sepse do shkojë Zoti zemrën tonë dhe motra. E duam me vërtet Zotin në çdo kohë, apo vetëm në kohë të mirë, adhurojmë dhe lavdërojmë Perëndin, ku vjen vështirësia, themi, Zot ku je. Zoti atje është, lartë në qiell dhe na shikon, i shikon fëmijët e tij, shikon çdo lëvizje tona, shikon çdo vendimin ton, shikon çdo veprim që ne bën, çdo mendim që ne bën. Çdo mendim që ne vëllezër dhe motra mendojmë, Zoti i din. Po mos i pëlqen Zotit, ne si fëmijët e tij të vëmë përpara atij dhe t'i kërkojmë hir, e t'i kërkojmë mëshirë, t'i kërkojmë që ai na drejtojë në jetën tonë vëllezër dhe motra. Na ngushëlloj për ndjenjë një gjallë vëllezër dhe motra. Është i gatshëm Zoti që të vijë dhe të ngushëlloj, është i gatshëm që të vijë edhe të japi forcë përsëri. Atje ku je i rrezuar, të vijë Zoti dhe të ngrejë përsëri vallë motër. Prandaj duhet të kërkojmë Perëndinë e gjallë. Prandaj duhet të marrim forcë çdo ditë duhet të kërkojmë mëshirën e Zotit. E falenderojmë sepse shikojmë vëllezër dhe motra historinë e Jobit, çfarë kaloi, po mos shikojmë edhe përfundimin e gjërave. Ku Zoti e bekoi më shumë se sa kish. Zoti i dha më shumë se sa kish. Pse? Sepse qëndrovi në Perëndin. Ky është ai kyçi çfarë duhet të bëjë një besimtar. Duhet të qëndrojë në Perëndin. Duhet të qëndrojë në këmbët e tij i pastër. Duhet të qëndrojë i përulur, i thjeshtë, i dashur me gjithë, me çdo person. Po mos kryesorja është që zemra t'ja japi Perëndis. Vjen Zoti edhe e pastron atë zemrën. Vjen Zoti edhe e ngushëllon atë zemrën. Vjen Zoti edhe lehtëson barrat e çdo gjëje të jepni barr që është fryma e tij, që me frymën e shenjtë Zoti të lehtëson, të jep paqe, të jep dashuri Perëndia i gjallë, të jep forcë që të hecë çdo ditë më shumë. Kështu do të hecim në këtë drejtim vëllezër dhe motra do të ecim, në këtë rrugë që na ka vënë Perëndia, do të rrëzohemi, do të ngrihemi. Do të rrëzohemi, do të ngrihemi deri në fund jetës tonë. Asnjëherë nuk është sepse unë mendoja ku i besova Zotit në fillim, edhe thosha në mendje time si i ri që isha, thosha tani që njofa Zotin gjithçka do të shkojë shumë mirë, thosha. Mos nuk është kështu. Nuk është kështu sepse në jetë ka vështirësi. Ka mundime, ka lodhje, ka dhe kohë që mund të
mund të biesh, mund të rëzohesh, po mos e mira është që Zoti është aty, edhe të pret. Si që ai prind që kisha ata dy fëmijët, edhe njeri nga fëmijët kërkovi të gjithë pasurinë e tij që i takonte, djali prisës, edhe iku në një vend më të largë, atje i harxhoi gjithçka që kishte, kur kujtua o mos, që dikush më e priste. Çfarë bëri? U kthye edhe pa që dikush më e priste me të vërtetë. Edhe dikush e pastroi, e veshi për sërin, kështu është Perëndia ju në gjallë. Qose ne do të kthemi, me gjithë se jemi rënë, kam bërë gabime në jetën time, prapë Zoti më do, Zoti më mbanë, Zoti më forcon, Zoti të më japi prapë atë robën e pastër, që të më mbushi për sërin me frymën dhe ti të shenë, që të heci për sërin me Zotin. Sepse është një Zot besnik Perëndia ju. Është një Zot që do, një Zot që dhuron jetë me plot bollëk, vlezër dhe motra. Falenderoj Perëndinë e gjallë, vendimin e marrë ne personalisht. Unë personalisht do ta ndjek Perëndinë e gjallë deri në fund jetës time. Do t'i hap zemrën time Zotit, siç dha jon Jobi, e kis dhënë zemrën e tij Zotit. Edhe nuk per kur brapa. Megjithse kalovi probleme, sprova të ndryshme, humbi gjithçka që kishte në familjen e tij, po mos Zotin e ngushëlloi dhe e mbajti fort. Të falenderoj Perëndinë e gjallë, ajo çfarë është të kemi një zemër të pastër, një zemër të thjeshtë, një zemër të dashur përpara Perëndisë gjallë. Edhe të kërkojmë hirin e Zotit dhe zemotra, sepse kemi nevojë që vetë Zoti të vinë në zemrën tonë dhe të na ngushëllojë. Edhe të kalojmë një kohë shenjtërimi me Perëndinë. Sepse të shenjtët do të marri Zoti pra ti. Do të marri ata që jetojnë të shenjtë këtu në tokë, që kërkojnë hirin e Zotit këtu në tokë, që kërkojnë dashurinë e Zotit, që kërkojnë frymën e shenjtë çdo ditë, që vinë Zoti dhe ti mbushëllojë, vinë Zoti dhe ti rëmbejë dhe zë dhe motra. Ti marri dhe të mbushi me forcën e ti, Perëndia ju në gjallë. Nuk mundem, nuk kam fuqin të gjithë vijen dhe zë dhe motra. Ashtu që shjallë të shkoj për para Perëndisë. Edhe të filloj edhe të qaj për para Zotit. Zotë nuk kam fuqit e ngrije. Zotë nuk kam fuqit e ngrije. Të lutëm e ati edhe më ngrije. Shikon Zotit thjeshtësinë e zemrës. Shikon Zotit atë të qfartike e brenda zemrës të ende. Edhe të vjen edhe të ngushëllon. Edhe falenderoj Perëndinë e gjallë. Sepse shikojmë dhe zëve motra. Kur verë. Shatani i merr leje Zotit për fëmijën e tij edhe e lejon Zotit vëzë dhe mora që ti ndodhin të gjara dhe i thot vetëm jetën e tij mund të t'i marrësh. Edhe në jetët tona në qofë se vinë sprova të vështira, qofë se vinë gjara të ndryshme, merresh një sprov nga Perëndia që kur të dalësh nga kjo gjendje, të dalësh më shumë se fitimtar. Do të dalësh më i provuar, do të dalësh më i shenjtë për para Perëndisë. Falenderoj Perëndinë e gjallë dhe motra, edhe kështu Zoti na japi këtë dëshirë që të duam Zotin me shumë forcë, me shumë dashuri, edhe kur mos të kthejmë, kur lizim Perëndisë gjallë. Por t'i kërkojmë Zotin firë edhe dashuri. Falenderoj Perëndinë e gjallë.